Elhamdulillah, us-salatu, us-salamu ala Rasulillah Profeti lafderime dhe pa që Allahut qofshin të, është pyetur se të cilët janë njerëzit më të mirë Tha, zhdo ku që ka zemër më khmul dhe flet gjithmon të vërtetën I than, sa për ti parin që flet gjithmon të vërtetën e kuptojmë, zhdo të thot për nuk e kuptojmë shfarë dhe të thotë zemër më khmul Tha, a është i devoqmi i pastër nga çdo të parë i keq, në zemër nuk ka gjunahe dhe padrejtësi, nuk ka ligësi dhe as mirë ndaj dikujt. Ibn Maja Albani e saktësoi në zinxhirin e haditheve të sakta. Çdo të mirë që e shpreson dhe e do për veten dhe familjen e tij, ai e do gjithashtu për të gjithë muslimanët. Dhe çdo të keqë që nuk do ta godas atë, gjithashtu ai nuk do që kjo e keqe të godas askënd për muslimanëve, qoftë kjo në lidhje me fen apo njëmë. Mësëmani ka zemër të butë, të ndjeshme, ja dëshiron të mirë në gjdo të afërmi dhe mësëmani. Profeti lafë dhe pa që Allah o qofshin bitë të ka thënë. Banorët e gjenetit janë tri lojesh, dhe prej tyre përmëndi një buri cili është i më shirëshëm, i butë në zemër me gjdo të afërmë dhe gjdo mësëmani. Muslimi zemra e muslimanit nuk mban urrëtitje. As ke i dashje, as ligësi dhe as mirë ndaj të kujt, por zemërimi i ti tij është vetëm për hir të Allahut të Madhëruar. Edhe te gruaja e tij besimtare, ku shikon një moral që nuk e do, nuk e urren atë, por shikon, kujton dhe vlerëson tek ajo ato që e kënaqin për gjërave të mira. Profeti lavdërimet dhe paqja e Allahut qofshin mbi të ka thënë: Besimtari nuk e urren besimtaren, Nëse nuk do të kajo jo diçka, kujton diçka tjetër të mirë që kënashit me të muslimi. Nëse besimtari shikon të volaj i ti një mangësi, e rëgullon. Dhe nëse shikon të kaj i dopsi, e ndimon atë. Nëse shikon të kaj një të met, e mbulon atë dhe këshilon. Profeti lafdërim dhe pa që Allah që ofshmë të ka thënë. Besimtari është pasyra e besimtarit, dhe besimtari është vla i besimtarit, ja ruan ati pasurin dhe kujdeset për të si dhe i ruan çështjet e vllajt të, të tij kur ai nuk është i pranishëm e Budauti. Albani e bën të mirë në zinxhirin e haditheve të sakta. Kush është i till nuk bën padrejtësi, dhas nuk tradhton, nuk nënshmon, dhas nuk ka liksi ndaj dikujt, nuk përgojon e nuk mashtron dhe nuk dhe nuk kontrollon të metat e muslimanëve, por këshillon dhe është besnik, i mbulon të metat e tyre, i ndihmon kur kanë nevojë dhe i përkra ata që është bërë pa Profeti lavdërim dhe paqja e Allahut qofshin mbi të ka thënë. Muslimani është vllai i muslimanit. Nuk i bën pa ati dhe as nuk e praktikis, por e ndihmon kur i bëjnë pa drejtësi. Kur dikush është me vëllain e tij kur ai ka nevojë, Allahu do të jetë me të kur ai të ketë nevojë. Kur dikush e largon muslimanin një vështirësi, Allahu do të largojë prej tij një nga vështirësitë e ditës së gjykimit. Dhe kur dikush ja mbullon një të metë në semanit, Allahu do t'i mbullon ati të metat në ditën gjykimit. Bukhari